Teksa ditët kalojnë dhe presidenti Putin nuk ka shfaqur asnjë shenjë për tërheqjen e trupave ruse nga Ukraina, kryetari I Bashkisë së Kievit, Vitali Klishko, ka një tjetër shqetësim të madh. Klishko thotë se ka shumë mundësi për sulm të mundshëm kimik ose biologjik rus në Ukrainë. Kryebashkiaku I Kievit ka deklaruar sot se ai është I shqetësuar për mundësinë e përdorimit të armëve kimike ose biologjike nga Rusia në Ukrainë, teksa forcat ruse po tentojnë një pushtim të paprovokuar të vendit të tij. Po sigurisht ne jemi të shqetësuar, sigurisht ata mund të përdorin tani armët kimike që nga fillimi Putin I tha se është vetëm luftë kundër forcave ushtarake. Tha Klishko për CNN kur u pyet nëse ai ishte I shqetësuar për mundësinë e presidentit rus Vladimir Putin për të përdorur armë të tilla në Ukrainë. Tani për tani ne shohim mira civil dhe gjithashtu fëmijë të vdesin, u shpreh Kryebashkiaku. Kjo luftë është kundër të gjithë popullsisë ukrainase, është kjo sfidë për të gjithë luftën. Ndërsa SBA deri më tani nuk ka asnjë provë se Rusia ka në plan të përdorë armë kimike në Ukrainë. Shtëpia e Bardhë, veçanërisht sekretaria e shtypit Jen Psaki, ka paralajmëruar se armët mund të përdoren në konflikt. Të premten presidenti Joe Biden I tha CNN se Rusia do të paguajë një çmim të rëndë nëse ata përdorin armë kimike në Ukrainë, një paralajmërim që erdhi pasi ai njoftoi lëvizje të mëtejshme ekonomike kundër Rusisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.